Është e vërtet thot që kur të vdesim në botën tjetër, Allahu na i kërkon thojt që kena prej në këtë botë, thot ku i keni lanë. Prandaj thot a du të mirujt. Jo, nuk du të mirujt. S'ka nevojë mirujt. Se po t'ishte ashtu atëherë duhet të runim edhe flokët, edhe qimet tjera në për trup kur i hekim edhe i gjujmë. E duhet me rujt edhe gjana tjera që hiqen prej trupit tonë. Kjo nuk është e vërtet. E di e kam dëgjuar edhe unë si fjalë, por nuk ka fakte përkundrazi është një veprim i panevojshëm, i paarsyeshëm edhe i gabuar. Kjo është mbeturin. Thojt kur prehen, domethënë thojt e tepërt janë mbeturin, prandaj nuk lejohet me i majt ose maksimumi 40 ditë, ose me i prej ma herët në bazë të nevojës tënde që ka lindë edhe t'janë rritë ma shumë se çka duhet. Thjesht duhet me pas kujdes mos me i marr dikush që mund me të bë magji me thoj. Ty me të bë me t'i gjetë. Prandaj na themi i gjuhën dikun ku nuk ti keq përdor dikush ka mendu ose ka thonë a duhet patjetër me i varros thojt, me shtin në dhe. Jo, nuk është ashtu. Por për mos siguru që mos me ti keq përdor dikush, po. Vani amenën, mos me ti keq përdor. Allah të rujtë.